Zotë Kryeministër, ju patët një vizit pune këtu në Berlin, në Gjermani, po thuaj se takuat gjithë përfaqësuesit e spektrit politik, duke nisur nga kryetari i grupit parlamentar të SPD-s, me ministrin e jashtëm njëkohësisht edhe kryetaria e të gjelbërve në Gjermani, gjithashtu takuat edhe kreun e CDU-s. Çfarë diskutuat në lidhje me gjithë këta përfaqësues të politikës gjermane në lidhje me integrimin e Shqipërisë? Kjo është një ftesë e fondacionit Korbër Stiftung dhe në tinë në kohë edhe një interesim i këtyre palve për të pasur një bashkëbizedim të afërt lidhur me procesin e integrimit evropian, konkretisht me stacionin e afërt të fundqyrshorit dhe përmbylljen e presidencës franceze, ku është në rendin e ditës çështja e hapjes formale të negociatave për antarësim të Shqipërisë dhe të Maqedonisë së Veriut, patjetër lidhur me luftën në Ukrainë, pozicionin e Shqipërisë dhe impaktin e luftës mbi rajonin, dhe sigurisht edhe për ecurinë më teshme në këtë drejtim, përsa i përket edhe angazhimit ton të drejtë për drejtë në Këshillin e Sigurimit dhe në NATO. Ju patët një drekë pune, zotë kryeministër, me kreun e CDU-s, ishin pranishëm edhe ata që njëhen si kundërshtarët, njëheshin, në fakt, si kundërshtarët më të fortë dhe kritikët më të mëdhenjtë të Shqipërisë, zotë Kriçbaun dhe zotë Vadepull. Çfarë ndatë me ta dhe cili është aktualisht qëndrimi i tyre në lidhje me integrimin e vëndit tonë? Tani për të vërtetës nuk do t'i quaja dhe si kam qytë asë njerë kundërshtarët më të fortë të Shqipërisë apo kritikët më të fortë të Shqipërisë. Ata janë dy figura që ka një peshë të posaçme në CDU, në raport me rajonin për shkak të detyrave që kanë dhe qëndrimet e tyre kanë qenë qëndrime të cilat kanë qenë të lidhura me një kontekst të caktuar, por patjetër edhe me kërkesën për të bërë më shumë. Patjetër kanë pasur skepticizëm, patjetër kanë pasur arsyet e tyre për të mbajtur një pozicion më rigjid, por për hir të vërtetës pozicionimi i tyre sekondë realitetit sot ka qenë një sfidë dhe një ndihmë në fund fundit, sepse nëse sot ata janë 100% mbështetës, nëse sot ata, CDU-ja e tëra, vetë kryetari i ri të CDU-s, thonë se Shqipëria është një histori suksesi në këtë fazë, pa tjetër ka ende shumë gjëra për të bërë në fazat tjera, kjo është edhe për meritën e tyre që në kanë sfiduar me qëndrimet e tyre dhe nuk kanë qenë qëndrime kundër Shqipërisë, ata janë miqtë Shqipërisë, janë njerëz të dedikuar ndaj Ballkanit dhe janë njohës të mirë të rajonit. Kështu që ka qenë kënaqësi e madhe në fakt i gjithë takimi, dreka e punës që pikërisht na ofruan dhe biseda e bërë. Shpresoj që së shpejti do të vinë në Ballkan dhe do të ndalojnë edhe në Tiranë. Sot, në fakt, kjo ditë përkon edhe me votimin në Parlamentin Evropian, 519 vota pro Shqipërisë. Në fakt, kjo ka ndodhur edhe më parë, po duke qënë nëse ju ndodheni në një nga kryeqendrat e Europës në Berlin, si e lexoni ju këtë votim të sotëm për rrugtimin e ardhshëm tonin? Kjo ka ndodhur edhe më parë, po si asnjëherë më parë, me të drejtën, në adresimi i Parlamentit nga deputetët ndryshëm Europian, europarlamentar, ka qënë pas një rezervë, zero. Dhe kjo është, si thua, fruti i një punë të madhe që kemi bërë. Në ndërkohë që e kam diskutuar me të gjithë edhe faktin që ne kemi vendosur që do të ndryshojmë kurs në momentin që me gjasë Këshilli Evropian i qershorit nuk do të arrit dot të çajë murin e vendosur nga Bullgaria për Maqedoninë e Veriut.
deri atëherë ne do të qëndrojmë në pozicionin që duhet të hapen negociata formalisht për dyja. Në rast se edhe atëherë ne do të mbetemi peng i një situatë që s'ka lidhje fare me ne, s'ka lidhje fare me punën tonë, s'ka lidhje fare me asgjë që ka të bëjë me Shqipërinë, atëherë ne dyshojmë kurs dhe të kërkojmë insistim që Shqipëria trajtohet veç. Zoti kryeministër, ja vendimtare këto në vijim për vendin tonë, nesër viziton Tiranën presidenti Michel, pritet gjithashtu në vijim një vizite e kancelarit Scholz në Tiranë. Të gjitha këto kanë të bëjnë me procesin e integrimit të Shqipërisë apo ka mesazhe të tjera? Nuk e di nëse kancelari Scholz do të vi në Tiranë apo jo, sepse nuk kemi një njoftim zyrtar. Sot ai shpreh që do të vizitojë rajonin, mua më kishte thënë që do të vinë në rajon, por se ku do të qëndroj, mbetet për të parë. Ndërkohë që po presidenti Charles Michel do të vi, po nuk janë ditë vendimtare për Shqipërinë, unë shoh asgjë vendimtare në këto ditë në raport me këtë fakt. Ky është një proces me cilin ne tani më jemi mësuar se si funksionon. Vendimtare për Shqipërinë është vazhdoj reformat, vendimtare për Shqipërinë janë operacionet si ky sot me një spavull i policisë së shtetit, që është në këndvështrimin tim dhe bazuar edhe në gjithë diskutimet e bëra gjatë ditës sot me në orët e lira me Tiranën, operacioni më domethënës dhe me rrezën më të gjerë në luftën kundër krimit të organizuar, një operacion që meriton vërtet fjalët më të mira të respektit dhe të inkurajimit për të gjithë ata që janë përfshirë që nga hetuesit e spakut tek drejtuesit e policisë shtetit dhe mbështetje e plot deri në fund për të vazhduar në këtë rrugë, një rrugë që tani më është e qartë se është hapur për të gjithë partnerët ndërkombëtarë të Shqipërisë, një rrugë që ka arritur respektin për Shqipërinë në skenën ndërkombëtare, një rrugë që po sjell hapasapi dhe frytet dëshiruara në Shqipëri, edhe pse sot shqiptarët janë dhe më kërkues se sa që janë ndërkombëtarët, sepse nuk kanë durim që të presin, kanë kaq vite që presin dhe me shumë të drejtë kërkojnë më shumë nga ne. Ju faleminderit zotë kryeministër.